Don se bashkia e Shijakut është një ndër bashkitë që paguan jo pak për dërgimin e mbetjeve në inceneratorin e Tiranës. Situata atje është problematike prej ditësh, nga një vëzhgim i përgjart të enjtes, bie në sy që mbetje ndodhen kudo. Pamje tregoj se mosefatimi i tyre ka sjell një situatë alarmante. Kosha të mbushur me mbetje i janë bërë pirk në përuk. Si pasoj e mbushjes së tyre, mbetjet i shikon deri në trotuare. Kjo situatë vjet re në disa rrugë dhe sheshe. Operatori Adrianet Televizion sjell imazhet e marra ku shihet qartë se mbetet janë këtu prej ditësh. Ky është imazhi që Shijaku prezanton ditët e fundit, ndërsa qarku i turistit pritet të çelë zyrtarisht sezonin turistik për këtë vit, kosha të mbushur dhe plera në rrugë. Me ngrojen e motit situata bëhet edhe më problematike, duke u bërë shkak për një nivel ndotje mjetësor tepër të lartë.